Lugina e mbretërve Ilir. Shqipëri, Albania. Nëse do të merrni parasysh vetëm faktet e publikuara zyrtarisht, atëherë jeni në vendin arkeologjik më të vjedhur në botë. Gjithë gjetjet e arkeologëve të huaj që kanë gërmuar në Shqipëri të paktën 150 vitet e fundit të dokumentuara janë marrë me vete nga këto ekipe duke mos na lënë as inventar. Për mos të folur më pas për hajdutët e thesareve dhe grabicit ilegal, të cilët çuditërisht janë aktiv akoma, dhe për arkeologjinë shqiptare, fati madh që këta hajdut ekzistojnë akoma dhe që evidentojnë gjetjet e reja. Për të grabitur varet ilire, por nuk e dim nëse kanë gjetur gjë apo jo. Këta ne kemi ardhur pas grabicit, shumë. Shenjën e parë e kanë dhënë grabicit dhe ne kemi ardhur pasaj që ashtu. Domethënë, i bie që varet ilire pikë parë kanë zbuluar grabicit. Pastaj bëjnë një shenjë ata dhe dëmisht kur vjen ata është vënë për çdo vetë. Kjo është e modës tash për të gjitha këto gërmime që bën këtu. Nëse pyesni banorët e fshatrave afër ndonjë rënoje antike, ata kanë parë më shumë kërkues antikash dhe grabitës varresh se sa arkeolog në për këto zona. E përsa i përket arkeologëve të huaj, atëherë, mjafton të filloni të lexoni për qytetin antik të Apollonisë në Fier. Dhe do të çuditeni se si aty pas ka akoma objekte në muze. Dhe gjithë këto ekspedita të kryera nga të huajt, që në fund i marrin gjetjet me vete. Varet më të veçantë monumental në të gjithë Mesdheun janë zbuluar në Amantia. Dhe pa frikë, vendi përreth qytetit antik mund të quhet Lugina e mbretërve Ilir. Ashtu si Lugina e faraonëve në Egjipt, pra, pa asnjë pikë dyshimi. Por për këtë fakt besoj se ju nuk keni dëgjuar fare. Amantia, qyteti i Zotit. Ama plus Tia ose Tia. Dhe moneda e saj flet shqip. Amanton shkruhet në monedë. Dhe do të thot në shqipen ton, ama jon, shpirti ynë, ama ton. Më shqip se kjo s'mund të ketë. Këtë monedë kanë përdorur ilirët Kajon, do me thënë ilirët nga krahu i Jonit, Kajon, e barabart me krahu i Jonit dhe shumë e vjetër, sepse ka shenjën e dragojit, që është simbolika e dragojit që vrau Kadmi, babai i ilirit, që ndryshe quhej dhe Hell, e që është fillesa e shkrimit për popujt i lirë. Dhe në akropolin e këtij qyteti gjendet tempulli ku banorët e qytetit adhuronin perëndeshën Ama, tempulli i Afroditës. Dhe të gjithë e dinë se të shprezanton Afrodita, yllin e mëngjesit, që afronte ditën, pra Afroditën. Për Epirin dhe Maqedoninë antike nuk ka asnjë historian serioz që të thotë se ishin helen. Mirë po shihni se si debatojnë gjitonët tanë, grekët modern dhe slavët që papritur quhen Maqedonas
dhe pa pritur kombësi maqedonase sot quhen slavët. Në gjithë mesjetën e deri para 50 vitesh me termat Macedon dhe Epirot, të gjithë historianët ju referoheshin shqiptarëve. Çudi do të thonë ju, si ndryshojnë gjërat. E thot vetë fjala histori, kisht të ri. Ajo që ishte bëhet e re dhe kjo bëhet në shkollë, pra në llojin ku shkon. Populli i thjesht është fryrë me gënjeshtra aq shumë sa që beson vërtet ato që ju serviren në shkolla, sepse këta shkuan tek lloj i cili i shkalloi me shkollim. Dhe këta shkuan në shkollë me fjalën shqipe shko, dhe shkuan për të parë më ose mëso, mësho. Dhe pa pritur ata shkuan në mos të shoh dhe shkalluan. Kështu pra, kur ngopesh me gënjeshtra, të vërtetën që e ke para syve dhe e flet për ditë, është e vështirë ta besosh, por e vërteta është kokë forte. Dhe nuk heq dorë kurrë. As në shkrimet e gjyra historianëve grek të lashtë, nuk mund të pretendohet askund se Epirotët dhe Maqedonët ishin grek. Aq më tepër slavë, të cilët dalin në skenën e sjet me gjuhë falso kishtare. Slavishtja e ka përjardhjen nga slavishtja kishtare mesjetare. E nuk bën dot asnjë lidhje gjuhësore më të vjetër se mesjeta. E slavishtja kishtare ishte gjuhë teknike kishtare, pra gjuhë e krijuar për liturgji fetare fillimisht, nëpër tavolinat e këtyre priftërinjve që shpiknin e shkrunin gjithë kohës gjuhë teknike që nuk i fliste asnjë njeri veç këtyre priftërinjve. Dhe më vonë ju servir njerëzve në përshkolla, njerëzve të thjesht të cilët ishin total analfabet. Ju që nuk keni patur kohë të studioni, e më shohni apo mësoni, e mendoni me kokën tuaj, do t'ju duken çuditëra këto që themun. Por e vërteta është kokë forte, e nuk mund t'ja ulësh dot kokën poshtë kurrë. Për këtë po ju sjell se në shpërfundim del në vitet 1870, profesori i Universitetit të Zagrebit në Kroaci, Leopold Gajtler. Emrat e shkronjave slave me prejardhje shqiptare. Slavishtën e vjetër si gjuhë kishtare, si gjuhë me të cilën është përndarë krishterimi tek slavët, është e formuar nga misionarët Ilir, Cirili dhe Metodi. Slavishtja nuk është formuar si gjuhë e një etnie, por gjuhë e shtresës sociale. Cirili dhe Metodi ishin dy vëllezër, teolog dhe misionar të krishterë bizantin. Për punën e tyre që ungjillizojnë slavët, ata njihen si apostuj ndaj slavëve. Kreditohen me hartimin e alfabetit glagolitik, alfabeti i parë i përdorur për të transkriptuar slavishtën e kishës së vjetër. Në një nga korrespondencat e tij me Dhimitër Kamardën në vitin 1878 shkruan kështu në lidhje me alfabetin e gjetur nga Hani, ai që njihet si alfabeti i Daskal Todrit ose i Elbasanit. Si studiu slav unë besoj si pas studimeve të mija të fundit, edhe në vijim
të ati të ndërmarë në Macedonin e Perëndimit, që kam zbuluar se alfabeti zanafilor dhe i lar slav i quetur glakolitik ka rrjedhur nga alfabeti zanafilor dhe i lar shqip, që Hani i shquar që ka zbuluar në Elbasan dhe e ka bërë të njohur. Ma dje jam i bindur se edhe emrat e shkronjave slave të marra etimologikisht janë me përjardhje shqiptare dhe se shpjegohen vetëm me gjuhën shqipe. Në një letër tjetër të Poati Viti, në të cilën falenderon Kamardën për kopjimin dhe përkthimin e fragmenteve të Hanit, shkruante: origjina e shkrimit glagolitik të gjuhës shqipe është një prej dukurive më të rëndësishme kulturore të Ballkanit. Dy letrat e mësipërme janë gjetur nga studiuesi italian Gaetano Petrota dhe janë botuar në librin Popolo, Lingua e Literatura Albaneze, përkthyer shqip në vitin 2008. Publikimi këtyre letrave para publikut ngjalli një debat të fortë në Jugosllavinë e vitit 1932. E vërteta që ndronë se askujt në mesjet e deri në vitin 1913, në ndarjen arbitrare të kufive, nuk i shkonte mendja se mund të përvetsonin dhe teritore shqiptare. Pra, as grekve modern, të cilet në fakt ishin në shumit sarbër, e as slavëve të slavizuar me shkolla kishtare. E të gjithë ta të asimiluar nga feja, që shpikte gjuhë falso e amëson të njerëzve analfabet. Shkrimet e akademive shkencore të tyre jo larg, por para 50 apo 100 vjetësh e vërtetojnë këtë fakt. Ndaj shkrimet e gjuha historianve antik nuk u manipuluan deri në këtë pikë, sa që të bënin epirin grek. Mirë po, vitet e fundit shkruhet gjithandej nga shtetet fqinje pas një bazë për epirin grek, dhe Macedonia është bërë mos sherri për greket modern dhe slavët Macedonas. Pra, të dy shtetet flasin gjuhëra teknike mesjetare të kishës, pa pritur pretendojnë gjithçka. E këtë fakt nuk e hedh dot poshtë asnjëri që këto kombe flasin gjuhë teknike të kishës mesjetare, e që nuk kanë asnjë lidhje me antikitetin. Ndërsa shqiptarët me gjuhën e tyre më të vjetër të kontinentit rrinë në hije dhe shohin debatet pa asnjë logjik të këtyre tipave që mësuan gjuhë teknike mesjetare, e ngrem popullatat në përmitingje absurde. Mirë po, shikoni ministrin ton të kulturës se të shkruan pas një argument shkencor: Amantia, qytet grek. Imaginoni që në sajtën e Ministrisë së Kulturës Amantia figuron si qytet grek. Amantët janë ilir dhe ministria jon do të na thotë tani se ku e ka gjetur që Amantët janë grek. Do të na thotë tani se ku e ka gjetur që Amantët janë grek. Monumenti më i ruajtur i këtij qyteti të lashtë ilir është stadiumi i ndërtuar në një taras natyrore në gjysmën e parë të shekullit të 3 para Krishtit, na thonë. Po nëse shihni me kujdes muret ciklopike të qytetit, atëherë do të kuptoni se qyteti është shumë më i vjetër se që na thot arkeologjia.
Caktimi i datimit të qytetit është vendosur në bazë të dakordësive dhe jo të provave ose fakteve. Pra thjesht hamëndësim i dakordësuar. Askush nuk ka mundur dot asnjëherë të na tregoj dot as mënyrën e ndërtimit të këtyre mureve. Pra, si i prisnin, si i llogaristin, e si i zhvendosnin ato pa teknologji. Pra, zero fare. Nuk ja kanë as pak idenë e mureve të tilla. Dhe çuditeshti që kjo dy gram mend si dreqin të sqarojnë pothuajse për gjithë çka këta tipat kur nuk din asgjë. Do me thënë çudira. Troç fare. Këtu nuk është gërmuar pothuajse fare për të zbuluar qytetin. Të gjitha ato që janë zbuluar ndodhen në sipërfaqe. Por tema kryesore e videos nuk është kjo. Një sër varesh monumentale gjenden gjithashtu anë banë zonës ku shtrihet qyteti. Vare monumentale, më të veçantat në të gjithë Mesdheun. Dhe kur flasim për Mesdheun, flasim për fillesën e civilizimit botëror. Pra në fillesën e civilizimit botëror kemi një zonë shumë të veçantë që lihet në nënhije. Shumica e varëve i lirë pothuajse të gjithë janë zbuluar nga hajdutët. Arkeologët shqiptar pra ndjekin gjurmët e hajdutëve e plaçkicëve të varëve për të bërë zbulimet e reja. Dhe në shumë prej varëve, pasi hajdutët mbarojnë punën e tyre të plaçkitjes, skeletet e tyre mbretërve antik hidhen kuturu, duke zhdukur prova shumë të vlefshme për historinë tonë. Pra, me shumë respektin që kam për shumë prej arkeologëve shqiptar, faktet tregojnë se hajdutët e plaçkicit e varëve janë më profesionist nga Akademia Shqiptare. Për të qeshur, por e vërtet. Në vitin 2018 hajdutët zbuluan një varë tjetër monumental, që për nga mënyra ndërtimit ka habitur gjithë arkeologët anëmban. Akademia jonë fillon gërmimet në vitin 2020 dhe zbulon varin monumental me tre dhoma. Një varë krejtësisht i veçantë. Varë monumental i vetmi në llojin e tij në gjithë Mesdheun. Më i veçantë pra, nga të gjithë. Tani aty të gjithë veçantë janë, po ky është më i veçantë akoma. Për sa i përket zbulimeve arkeologjike të varrit monumental të zbuluar së fundmi, nuk kemi asnjë informacion. Akademia Shqiptare nuk ka nxjerr asnjë përfundim ose nuk ka asnjë informacion. Por informacionin e marrim nga shtypi gjerman, i cili bën me dije se ky varë monumental duhet jetë i një mbreti i lirë me shumë dikim dhe si pas tyre mund të jetë dhe vendpreja e Filipit të dytë të Maqedonisë. Mirë po, edhe pse kanë kaluar 3 vjetë që nga momenti kur kanë filluar gërmimet, e me sa duket vari është zbuluar i tëri, informacioni për publikun është zero. Këto fenomene ndodhin vetëm në Shqipëri, në vendin më të grabitur arkeologjik të Europës.
Pra, për ju që ndoshta nuk kuptuat dot shumë nga kjo video. Nuk ka asnjë etni në Ballkan veç shqiptarëve që të pretendojë këta paraardhës, këtë histori e këtë trashëgimi. Sepse thjesht për rreth nesh kemi vetëm shtete ose më qartë. Për rreth nesh kemi vetëm bashkësi fetare, mesjetare, me gjuhëra teknike kishtare, që në fillimet e tyre nuk i fliste asnjë njeri. O njerëz, po si mund të quhen etni bashkësit fetare, që flasin gjuhë teknike të formuara në për tavolina priftërinjsh, që nuk kanë asnjë këngë popullore më të vjetër se 200 vjet, e pa një veshje popullore e asnjë trashëgimi kulturore që të kaloj kufirin 200 vjeçar, e të pretendoj këtë trashëgimi. Ndaj o njerëz, hapni sytë, të shihni më.